Të hënë në një mbëdjet shtator fillon viti i shkollor 2017-2018. Në bankat e shkollos në arsimin fillor atë në nëndjeqar dhe të mesëm, du të ulen 495.000 nëzënës. Nga kënë numër, rrë 33.000 vogullush në të gjithë Shqiprin, du të përjetojnë për herë të parë emocionit e bankës së shkollos. Si pas o të Ministrisë Arsimit, viti i shkollor për shkollat fillore, fillon në një mbëdjet shtator dhe përfundon në 2 qërëshor 2018. Ndërkohë që pushimet fillojnë në 23 dhjetor dhe përfundojnë në 7 janar. Sa i përket provimeve kombëtare të lirimit të klasës së 9, udhëzimi parashikon që ato të zhvillohen në periudhën 11 deri në 30 qershor të 2018-s. Ndërkohë që përfundimi i mësimeve për shkollat e mesme është parashikuar data 14 qershor. Për maturantët, viti shkollor përfundon në 31 maj 2018. Pushimi në rastet e festave të fundvitit edhe për gjimnazistët fillon 23 qershor dhe përfundon në 7 janar. Provimet e maturës du të zhvillohen gjatë periudës 1 dërë në 30 qëshorë si pas uzimit të Ministrisë Arsimit.